Ja ku kthejmë përsëri shikues të nderuar, jemi me analistin Mikel Demaj, po flasim për situatën, gjendjen politike, ekonomike, shoqërore në Kosovë. Zoti Demaj, sigurisht që institucionet kanë programe. Si realizohen programet? Çdo program që të realizohet, duhet që institucionet punojnë me popullin. Institucioni edhe o liderët o hecat duhet punojnë me popullin, mënyrë që të arrinë e të jenë suksesëm në realizimin e programeve të tyre. Por, liderët e institucionet të Kosovës, ato janë shumë largë popullit. Mos them, ka një distancë që takohen vetë momentet kur liderët ose institucionet kanë ndonjë një interes të atij që udhëheqës ose të atyre që punojnë me ndonjë institucione e shumë më pak takohen për të zgjidhur problemet që i ka populli ose për të realizuar programet cilat i kanë përfituar popullit me rastin e zgjidhjeve. E në këtë aspekt, distanca është e madhe edhe mungesa e mos afrimit institucionit me qytetarin edhe mos bashkëpunimit e institucionit me qytetarin është një handicap ose një penges në realizimin e programeve të institucionëve shtetërore në Kosovë. Si vlerësoni juve raportet e institucionëve me popullin e Kosovës? Që institucionet e Kosovës nuk japin fakte të mjaftueshme që punojnë për interesin e popullit. Ato takohen vetëm në momente kur mendojnë që takimi ju sjell diçka do një beneficion si parti ose si institucion i caktum, po jo të kjenë takimet vazhdushme, të diskutojnë problemet, halët e qytetarëve. Në Kosova plot me halë, plot me probleme. Si që prej zilëve të fundit, e deri tash me rastin e Ramazanit. Do ta kemi... Po, jo, veç të thamë kështu. Po. Vetëm rasti i Ramazanit e shtruja darkave, të iftarit është një moment ku liderët të gjitha niveleve vrapojnë pa zilë metod që të shtrujnë darka e tjenë afer qytetarëve dhe kështu një farforme si përdorë popullit ju hedhin hisyve popullit kinë se jemi me ju ose kinë se respektojmë vullnetin ose kinë se respektojmë zotin e fenë. Të e në faktikisht ma tje për janë manevra cilat kanë për qëllim që të manipulojnë mendjenjat e popullit, e jo që të kanë për qëllim që të zgjidhin hallet e popullit. Po më qenë se jemi tuk e Ramazani, a mundet që ta zbërthesh pak më shumë atë në hilistën që kanë politikanën ndaj popullit thjeshtë? Shteti i Kosovës është shtet laik. Që në kuptojnë, feja është larg institucionëve. Shtetërore dhe publike. Realitet, ata e themi shumijet kemë të formulume në kushtetut. Në praktik, veprimi është krejt i kundërt. Gjo që dëshmonë edhe rasti i fundit, me përmëndoj i Ramazanit edhe shturja darkave, që natyrisht ajo një farforme është kundër. Nëse dojmë, për faktikisht me e zëbërthu në aspektin e asaj që definon kushtetuta, ato jonë kunder për saktimit të shtetet Kosovës si shtet laik. Se tash kemi një mujë Ramazan, bje fjolla. Po, supozojmë se vinë krejshmet e besimit katolik ose ortodox, që jonë shtatë javë. A thot duhet që edhe do të krejshme dhe tash, odhezat politikë të shkojnë edhe të mbojnë tash të kthejnë darka me peshke, me ushime që zakonisht ushqenë besimtarët e krishterë gjatë periudhës krejshmeve. Ose ma vonë për shumë të morëm një motiv tjetër fetarë dhe njëtën formë. Faktisht ta bojmë si kulturë tonën ata që nuk ashtë kulturë e ju. Shikësër, është kulturë e juna që finë të mbojmë me në institucionit dhe me në shtëpisë.
po nuk është kultura jona që fen faktikisht ta fusim brenda institucioneve që dashëm ose zdashëm. Kur kryetari i shtetit, kryetari i kuvendit, kryetari i qeverisë, pastaj nivelet edhe më të ulta nëpër komuna, secili vrapon në këtë drejtim, jo pse atë e dosht fen. A e dim se sa e në fetarë. Jo pse ashtë të e respektu që ashtë shumë vulletit e mosës, po më atë për që të manipuloj në emën të fesë, në emën të mosës të manipuloj popullin, ose të tërheg vëmendjen e popullit nga problemet që janë jetike për popullin, të tërheg në një problem që ashtë pak ma shumë shpirtëror në ata fetarë, kinëse që na jemi bashkë me juve. Po, veç, si kur të kishim bajt na takime për popullën, sa kemi bajt darka tiftarit, e të kishim diskutu problemet që i ka popullë i Kosovës. E pra po thamë që nuk janë pak të fare, ose të jenë pak ma konkret, si kur të kishim bajt takime për popullën e ta kishim diskutu demarkacionin qaqë shumë për një muj ditë vazhdimisht, sigurisht se problemi demarkacionin nuk kishme egzistuhe. Ose si këtë kishin bajt takime me poplin, e të kishin bisedue me poplin për bashkësin e komunave serbe, e të kishin morë mendimin edhe të popullit, që ata se kanë morë mendimin asë institucionit më të lartë, kovendit, të thëmë kështu, për kanë vendosë si grupë liderët me komisionet saktume. Si këtë kishin punu me poplin, sigurisht e shumë probleme Kosova do t'i te kalante. Edhe jo vetëm që do t'i kalante, por nuk do të shqitën në pozicionit cilat ashtë sot Kosova. Edhe nuk do të vind të dikush prej jashtë e të komandon të se si na do t'i zgjellin problemet e Kosovës. Që që, me Kosovën sot komandojnë shumë qendra. Një e unë institucion të Kosovës, cilat vazhdimisht ndikimi këtër ashtë të dopsu, për jirë të asaj se ka komandon Beogradi, me një pjesë, me sërbët, edhe me një pjesë teritorit. Dë, komandon Stambolli, Turqia Erdogani, komandojnë ma shumë që sa vetë institucionet e Kosovës, sa i përket përhapjes ose shkomtarizimit popullit Kosovës. Pasaj, njën institucionet tja cilat na ka një mu me fitu i lirin, e cilat që ndrujnë pro nesh, por na jemi të të reguhe si kur po i tratojmë ato ideale ose ato kërkesat cilat i kemi shtru para luftës para këti popullë. Në faktisht para këtore fuqive që na ka një mu me fitu i lirin. Liria e Kosovës për pjesën matë modhe të njerëzve të fillu pej Serbisë, Turqisë, ashtë konsideruë si një teren i përstashem që shqiptarët njëri tash t'i shkomtarizojmë. Do të shqiptari, ka do që të cilët, ashtë i rezikumë. Shqiptari, nëse do me jetu si shqiptar, t'jetoj në robni. Së kur kemi jetu, na kemi jetu në robni me shekuj, kemi jetu si shqiptar. Së kemi rrugë kur gjo. Tash në momentin, kur e fitum lirin edhe për mbrojtet, lirin tonë po e mbroj mendimin e Amerikës edhe përëndimit. Tash nuk ka mundësit në rizikohet liria. Po, nëmën demokracis, nëmën zotit, e i zotë në Stambol, e në Beograd, nuk është a i zotit që besojmë na si popull, që beso popullin ta. Jo, atë e në zotit që e ka se linë në Stambol edhe në Beograd, edhe që komandon për shkomtarizimin e kombit tonë për mes njëzve tonë, më trapazve tonë, që në emër Zotit, ose në emër do tituj që ka ndalë në shpik të është djetarë, fetarë. Që ata tituj, nështë ato diploma mund të justifikohë nëse të mirë ndikun në Stambolë në Beograd, po jo në ato shkolla ku njëzë edukohën për fi. Jo, ato diploma mirën aty ku pregaditën agjendë saktum për realizimin e agjendave të këture shtetëve, Turqisë, Serbisë, edhe ato bashkëpunojnë me zveti, naturisht bashkëpunojnë me zveti, të i ndalë intereset që kur i ka ndalë me shekuj, që kur i ka ndalë teritorit tona, edhe kur kemë qenë të okupumë, Turqia i ka ndalë teritorit tona në favor
Serbisë. Po të njëjtin bashkëpunim e vazhdojnë edhe sot, njëjtin bashkëpunim e vazhdo Serbia dhe me shtetet arabe, ato investojnë në Serbi 3 miliard e gjys dolari investojnë për ndërtimin e Beogradit në nëjë atje, edhe për qendrat ndryshme turistike, ndërsa të na investojnë në shkomtarizimin e kombit shqiptar. Këto janë gjonat me cilat faktikisht populli i Kosovës ashtu morë, këto gjona janë të e tërhjek vëmenin nga zhvillimin, nga ndërtimin, nga konstituimi i shtetit. Po këto në realitet janë bo penges për ecin edhe konstituimin e shtetit Kosovës, edhe ka në tërhjek vëmenin edhe ka zhvillimi i Kosovës, ka zhvillimi i segmente me interes jetik për Kosovën. Ma te për flitër për gjona që s'kanë vlerë fare, që jonë interes tjerve, që s'a flitër për gjona tona, cilat jonë interesin tonë. Për këto gjona, për këto devijime, liderët tonë nuk i kanë të bu poplin. S'kanë shtu dorë ka për poplin e mi diskutu këto dhe me evitue. Se këto nuk janë bojë me distancë marë stokë. Të janë bojë bashkë mu parasyve që të në liderëve. Cilët janë marue, kinëse. Nuk po ndodhë kur gjonë, kënë se na nuk po dim se veprohet, institucioni përgjegj fetar që natërisht, si mas gjitha normave ligjore, ka kompetencat për hirë që t'i krijoj teren dhe sa atë fara keqe të mjelet, po ashtu ashtë shprejnë në natërisht në paracitjet e tërë, kënë se na nuk dim që ka ndodhë, shteti nuk din që ka ndodhë, edhe na kemi arsa në pozicion që luftojmë të arrujmë Shqiptarin në vend që të luftojmë të ndërtojmë shtetin liri. Ta që kemë të rizikumë Shqiptarin. Si pasoje mos punës, asoj që pytet ju, mos punës ose mos bashkëpunimit të institucionit e liderëve me popullë. Zoti Demaj, do të kalojmë përsëri në publicitet, shikues nderuar, ndjekemi grupin Glamash, do të kthehemi përsëri në bisedë me analistin Mikel Demaj.